Jemi drejt për drejt ndërruar shikues, ka nisur seanca plenare në Kuvendin e Shqipërisë. Strukturës organikës dhe klasifikimit pagave të personelit me kohë jo të plot pune që rekrutohet për periudhën zgjedhore të Komisionit Qendror të Zgjedhjeve. Projekt vendim për miratimin e strukturës organikës dhe klasifikimit të pagave të personelit me kohë jo të plot pune që rekrutohet për përpunimin e materialeve zgjedhore të Komisionit Qendror të Zgjedhjeve. Diskutime për çështje jashtë rendit ditës. Fillojmë me çështjet e rendit ditës. Miratimi proces verbalit seancës plenare datë 15 shtator 2022. Proces verbalin e keni marrë në rrugë elektronike. Ka ndonjë vërejtje? Nuk ka, miratohet. Kalojmë tek njoftimet. Në kuvend është depozituar nga Këshilli i Ministrave një projekt ligj, një kërkesë e deputetit për largim nga komisioni, kërkesa e komisionit për reformën administrativo-territoriale të Republikës Shqipërisë për zgjatjen e afatit të veprimtarisë së komisionit posaçëm deri më 31 tetor 2022, ju njoftoj se sot u mblodh konferenca e kryetarëve ku vendosi që të pranohet kërkesa e komisionit për reformën administrativo-territoriale në Republikën e Shqipërisë për zgjatjen e afatit të veprimtarisë së komisionit posaçëm deri më datë 31 tetor 2022 dhe të votohet sot në seancë plenare. Gjithashtu në konferencë kryetarëve u diskutua edhe çështja e dhe u dha informacion mbi gjithë hapat që janë ndërmarrë në lidhje me rezolutën e miratuar në Kuvendin e Shqipërisë mbi pabazueshmërinë e pretendimeve për trafikimin e palishëm të organeve njerëzore Kosovë-Shqipëri. Vazhdojmë me rendin e ditës. Projekt ligj për aderimin e Republikës së Shqipërisë në Konventën mbi Organizatën Ndërkombëtare për Ndihmat Detare në Lundrim. Referuar në nënin 73.2 regulores, ka pyetje? Jo, nuk ka. Fillojmë diskutimin me paraqitjen e projekt ligjit nga nispetari. Zoti Peleshi, keni fjallën. E nderuar zonja kryetare e kuvendit, nderuar koleg deputet, miratimi projekt ligjit për aderimin e Republikës Shqipërisë në Konventën mbi organizatën ndërkombëtare për ndihmat detare në Lundrim do të jap mundësinë e kompletimit kuadrit ligjor sa i përket sigurisë në Lundrimin detar në Republikën e Shqipërisë. Angazhimi i Shqipërisë në një organizatë ndërkombëtare, siç është Organizata Ndërkombëtare e Autoriteteve Ndihmës në Lundrim dhe Sinjalistikës Detare, me akronimin IALA, do të luajë një rol mjaft të rëndësishëm sa i përket vendosjes së Shqipërisë në artën gjeografike të vendeve në të sigurta. Dhe kjo, jo vetëm për qytetarët e saj, por parë dhe në këndvështrimin e turizmit. Më lejoni që me pak fjalë të informoj mbi gjenezën e kësaj organizate, e cila bazuar në dispozitat e Konventës Ndërkombëtare të Kombeve të Bashkuara, mbi ligjin për detin, si dhe të Konventës Ndërkombëtare për Sigurinë e Jetës në det, dhe me anë të rezolutës datës 27 maj 2014 nga Republika Franceze, u propozua që kjo organizat me qëllim rritjen e efikasitetit dhe rritjen e objektivave të saj të kishte statusin e një organizate ndërkombëtare, dhe se ky status do të arrije përmes zhvillimit të një konvente ndërkombëtare. Aktualisht, sipas të dhënave të marra nga IALA, Konventa për Organizatën Ndërkombëtare për ndihmën lundrim është firmosur nga 51 shtete. Nisma për aderimin e Republikës Shqipërisë në këtë organizatë është e Ministrisë së Mbrojtjes, së bashku me mbështetjen edhe të institucionit ton, që do të jetë në vit të parë për zbatimin e detyrimeve që rrjedhin nga kjo konvent dhe që është shërbimi hidrografik i komandës forcës detare të forcave të armatosura. Ju sjellni vëmendje që para pak kohësh kemi miratuar edhe ligjin për aderimin e Shqipërisë në Organizatën Ndërkombëtare të Hidrografisë. Kështu që së bashku dhe me projekt ligjin e sotëm, që jam e bindur do të votojmë, së bashku, ne plotësojmë kuadrin ligjor të lundrimit sigurt. Ajo që ka përbën pjesë më të rëndësishme në këtë proces, janë përfitimet e Republikës Shqipërisë, që do të cilë antarësimi pra në këtë organizat, dhe që kanë të bëjnë me zhvillimin dhe rritjen e sigurisë në hapsirën detare shqiptare, ruajtjen dhe zhvillimin e kapaciteteve teknike dhe njerëzore, ndikimin në sigurinë e ekonomisë detare, ndikimin në zhvillimin ekonomik, zhvillimin e marrëdhënieve shumë palëshe me shtete aleate të rajonit dhe më gjërë. Edhe sot që flasim, ne i zbatojmë rregullat e lundrimit të sigurt, le të themi në mënyrë vullnetare, por antarësia në këtë organizat na